Bismillahirrahmanirrahim. Të lëshikus të ndëruar, ku dhe qeni ju përshëndesim. Po vazhdojmë me emisionin Muhabet Ramazani me bashkëbisedues Halilin dhe Bedriun, ku sot do të trajtojmë një temë rreth asaj se a ka nevoj njeriu me pas dikon shembul, kun duhet me pas, ai që është shembul, a duhet me pas sifate, cilësi, cilat më të vërtet javlen që me undjekë, apo jemi të lirë kënë do të marim shembul dhe për këta nuk do të dojmë logari. Bedre, qka ta mërmendja, pasi që natyra e njerit e lypë, ne e shohim që në përdiqmeri për shembul, fëmiju i doktorit bëhet doktor, fëmiju i futbolerit, futboler, gjithë se cili ato që e she e merë shembul dhe ato dënë me pasu, qka ta mërmendja rrëtë kësoj qartë? Po, fillimisht, kështë a thot që modeli apo zhanërin popullor erneku është shumë i rëndësishëm për jetën e njeriut, për gjithësi. Dhe fetarisht jemi të obligun që ato teori që na i flasim ose ato që i flasim ose e këshillojmë dikan, para prakesh duhet me qenë na ata që i praktikojmë këtu porosia apo këshilla në raport me tjerë. Të posë parasysh se modeli është praktik realisht që del nga një person i cili teoria e tij është shumë e harmonizuar me anën praktike. Zoti përmes profetëve nga Ademi alayhis salam edhe deri te pejgamberi i fundit Muhammedi alayhis salam i ka dërguar për neve si një lloj modeli se si janë njerëzit që e njohin Zotin praktikisht. Dhe të nisë prej këti koncepti, edhe profeti i fundit Muhammedi a.s. është realisht modeli jonë për mes cilit na e masim edhe sa na e dojmë, e adhurojmë, sa jemi produktiv një jetën të në përgjësi. Për këtë arsye, Zotin Kur'an, disa herë, me thekst veçanë, profetin Muhammed e ka përmenë si shembëlltyr për neve, pra ndaj, decitivisht Zotin ka thonë, e keni ju besimtartë, shëmbëlltyren në personalitetin e Muhammedit a.s. Kush e ka shëmbëlltyrë Muhammedit a.s.? Ata që besojnë Zotin dhe që besojnë ditën e fundit, gjithësisht botën tjetër. Pra arsye se ai që nuk i përket besimit musliman, mund të thotë që unë se kam për shembull. Por historikisht, historia na tregon që shumë historian, shumë poet, shumë njerëz dijes, kur kanë kërku në historinë e njerëzimit me gjetë një model, Goethe për shembull, një filozof gjerman, thotë kam kërku me gjetë një model në historinë e njerëzimit. Thotë edhe ja, pas hulumtime, thotë këtë model dietës e kam gjetë, thotë tek profeti arab, tek Muhamedi. Dhe të tek Muhammedi a.s. Në më thonë, ju vetë musliman, po dhe tjertë me kalimin e kohës e kanë po që me të vërtet ja vlenë që të merët për model Muhammedi a.s. Pse, shtuhet pyetja? Për shkak se Zoti kur ka full për njerëzit, me thekës veçan për profet, Muhammedi a.s. me ka cilësu kështu. Ti, Muhammed, nuk e ka lavdru për shkak se je trim, se je bujar, se je bën ibadet shumë, po e ka prejkë një dimenzion të jetës ti që ko të bëj me onën etike. Onën aspektin e moralit, pra ndaj Zotin Kur'an ka thonë, vë inneke le ale khulukin adhim, me të vërtet e Muhammed jenë shkallën më të lartë moralit. Dhe ndoshta për këti prizmi Farudin kështë a thonë që Zotin për nga të rëgën që kulmi të mirav është ingulitën personalitetin e Muhammedit a.s. Dhe aja që e dalën personalitetin e Muhammedit a.s. është se ato që ka e thëtë, para prakisht e praktikon dhe nuk mundet më qush shëmbëlltyr dikush nëse flet diçka tjetër kurse vepron diçka tjetër. Prandaj këtu do të kemi parasysh. Shëmbëlltyra duhet me kanë ana teorike me anën praktike, domethënë që shkojnë njëna me tjetrën, se Zoti hidhrohet kur njerëzit flasin diçka tjetër kurse praktikojnë diçka tjetër. Muhamedi sa më kishte këtë cilësi dhe prandaj Zoti na bën neve si model që do të kemi ndoshta mundësi gjatë misionit me përmend shembuj konkret. Pse tham që Muhamedi a.s. duhet pasohet, po ju në mënyrë dverber, por dhe më thonë me argumente, me fakte. Për dhe co, Halil, Zotin pas ka, dhe thot në edim a jetin që Zotin a ka obligu se Zotin për dhe të kush menon besën ditën e gjykimit dhe menon që ka medali para Zotit, atër le ta ketë shembul, ërnek, Muhammedin a.s.
Nëse është Muhammedin alayhis salam me pas shembull, a ka diçka që po thon, muj mos me marr shembull. Për shembull, nëse e praktikojmë si model Muhammedin alayhis salam, në çit punë na bjen keq ose që thot populli na bjen hije keq. A ka diçka ndonjë rast? Po, që nëse tash kur flasim për Hazreti Muhammedin alayhis salam, nëse më kishë leju se domon shqetësimin që ngritë është me vend, po si fillim po mënej ekziston një telashe e madhe që shoqënitë tona, domthon kanë sidomos në aspektin kështu mediatik, pak flitet për Hazreti Muhammedin selam. Domthon dorën zemër, një problem që ka shoqënitë e botës është çfarë modeli pi afron shoqënisë. Domthon na po bëjmë diçka modeste këtu. Po për shembull këshuni 30 të trejat për shembull sot kanë model. E tha Bedria dhe është çështje definitivisht është natyrshmëria e njeriu me pas, dhe më thonë, yje. Edhe ka, dhe më thonë, përka natyrshmëria, njëri është qenje që ka dëshirë kopijimin, e dën imitimin. E ke pa fëmija, për shembull, i bën gjeset e babës, si vogël, dy vjecit i bën. E ki, për shembull, nxanë që zakonisht e imiton mësusin e vetë. Është kritikisht natyrë njerëzore kjo. Do të pa shembull nuk gjosh. Shoqënia jonë sot është në krizë. Pse? E lëshon televizorin, do më thonë, edhe figurat që i shohin fëmijët tonë 24 orë në televizor, unë e bëj pyetje, a janë modeli shoqënisë? A mundën me marrë ata moster? Unë s'kam kur gjë kundër, veç kështu me trajtu, kështu krejt pa dorëza. A kanë ata boll vlera njerëzore? S'po thamë islame, s'po thamë fetare. A janë njerëz ata vëlla? Na për shembull vjen ajo për shembull dita e Shën Valentinit, fjala vjen dita e dashurumëve, edhe për shembull shkojnë marrin qesin dikon aty që u dajshin herë, i ka bën 100.000, i ka lënë do fëmijë atje. Unë atë çka thon, për Shën Valentin me marrni plak me një plak vëllai me si në televizor, me të kallzu që është bashkësia 60 asim prish kur asim ndoku. Nëse mos me prugë se shembuj, pse mos më ofru njerëzve domthon në televizion me paqen vlera, domthon me pa njerëz me vlera, domthon na këto është halli që çapo folim na është tip i pak. Njerëzit nuk e din kush është pejgamberi. Njerëzit mendojnë Hazreti Muhamedit profet i paprekshëm i papërceptueshëm, ai u ka profet. Që s'mundu më mrrite. Na jo, na po thonë ajo ku njëri pik spari, për ta dishta mu lidh me ty. Po. Jo vetë që ka diçka vërtetë, masi që bëu profet. Po nuk ki vërtetë në jetën e pejgamberit edhe para se të ishte profet. 40 vjet ka jetuar si njëri rëndon. 40 vjet ka qenë njëri i rëndom, sikur çdo mekas. Po për ato 40 vjet i ka promovu tana vlerat njerëzore. Kjo është për mua më rëndësi. Që kanë qenë... Po kjo është për mua më rëndësi që e tha dhe Bedria, dhe më thonë, te Muhammedi a.s. nuk ka vlera veç për muslimant. Te Hazreti Muhammedi a.s. ka vlera për ju muslimant. Ka vlera njerëzore, dhe më thonë. Tash, i madhë zëtë normal. Janë edhe dy detaje më rëndësi pse Zoti vazhdimisht me shpallje ka dërgu profet, E para është që kjo që, dhe më thonë, njerëzit kanë nevoj me pa shpallja tekstualisht që ka zbrit, qysh do këtë në teren, po janë edhe dy detaje shumë të rëndësishme, Bedri. E para është, thot është, zakonisht njerëzit kur flasin për fejen, për mësimet e fejes, e shohin fejen shumë, çështje ideale dhe e shohim fen të pa përballueshme, të pa kapshme, domethënë. Edhe Zoti i mandhshëm çka bën? E çon profetin me tregu që jo aplikimi i fes, zbatimi i fes është i mundshëm. Edhe për ata e dërgon pejgamberin e Zotit. Edhe kur e dërgon pejgamberin e Zotit, e bën jetën e tij krejtësisht transparente, domethënë njerëzit kanë shumë me pa pejgamberin edhe detajet më të vogla. Kjo është alem që më leju, isha ndërlidh me atë që këtë personalitetet në botë, ma të njëra që një e nësat, po edhe në të kaluarën, qëfar dhe qëfshën lëmija atyre që e njëftë ose i kanë shërbjë njërzimit, ka gjama njëtën e tyre që ka enigma, ka sekrete, ka të fshehta që se cili person, po edhe na që jemi këtu në studio, po mi pak marala, kemë gjama që kemi bu njëtën tonë që s'kem qef mi di tjertë. Normal. Ose mund të jenë rrethin është ta më i ngushtë, mirë, por megjithatë nuk kem qejf që mi ditë këtë njerëzit. Pse? Se jemi njerëz, gabojmë. Dhe e veçanta e modelit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, është se
Kur gjë nuk ka sekret, çdo pore e jetës ti, edhe mrenda familjes ti, edhe jetën e bashkëshortën e ti, jetën mrenda familjes ti, gjithçka është tregu. Pse? Se ka nevojë mu ndjek, dhe Zoti për çfarë ka thonë, dëgjon e Allahun dhe dëgjon e të dërguarin, në nështrojnë ju Zotit dhe në nështrojnë të dërguarin, dhe më thonë, model, Zotit nga ka bo pjesë të besimit, me besu Muhammedin a.s. gjithsesht me pasu Muhammedin a.s. Dhe kjo është nështë aja që e bën ma prioritare, jo që na po kemë qefë që është pejgamberi fundit, që na këtë pejgamber t'i besujmë. Sigurisht. Na i dojmë këtë pejgamber, të edhe ardejimin atë që ata i thujnë atë donë. Me dvetë po, që lidhët bashkë me qita me pejgamber tjertë, pse pikrisht Muhammedin a.s. Ka dybë Zoti me pasë model, e jo tjertë për shumë. E pse na kemë drejt me marë për gjithve. Mirë po, du thot me theks dveçan, na jemi obligun këta me njekë si shemë. Po, ke lidhët, është një fakt historik, edhe një fakt që lidhët me legislacionin e fundit që Zoti ka dërgu për mes Muhammedit a.s. Shumë po besoj që e ke bën një pyetje që kam na nxjollë në debat mirë. E por është këtë pejgamber që i studiojmë, prej Ademit a.s. e deri te Muhamedi a.s. E shohim se secili pejgamber në sferë të jetës, ndoshta nuk e di sa Halili pajton me mua, por në sferë të jetës mundu me morr si model. Në shembull konkret për me afru ide. Isa a.s. apo Jezusin që tjerë të thojnë. Na mundu me morë si model, si një i ri, i devatëshëm, i badetgji i madhë, që ka adhuru Zotin, por Isën nuk mundu me morë model si prind, përshkak se Isa nuk ishte prind, nuk ishte i martun, nuk ishte fmi, dhe në këtë prizëm, dhe më thonë, atëre qka është mundu me morë si model, por je i kompletun, kurse një pejgamber tjetër mundu me morë model për një çështje tjetër. Kurse profetin Muhammed a.s. mundu me morë model mas pari si bab, si si lejaj me vajzat e ti, me theks dveçan, për shkë për arsye se djemë nuk eshte, kështë një dhejk dvegjel, si si lej, kur hen të Fatimia si ngritin në kom, si e pëthë të balë, si e pëthë të dërën, si e afrante, më thonë model si bab, pastaj si leja ti, si gjysh, me nipat e ti, me Hasanin dhe Huseinin, Zoti qofti kënaqur me ta, si silli i profetit Muhammed a.s. Pastaj, Muhammedi kishte edhe epitetin, përveç që ishte pejgamber, ai ishte edhe burshtetas, edhe si kryetar shteti, si president shteti, ose si udhëhec si shteti, kemi shembull, e kemi si komandant ushtrie në rast situata të caktuara ku ishin betejat. Domethënë, gjitha porët e jetës, edhe si bashkëshort në raport me bashkëshortet e tij, pra Muhammedi alayhis salam kit porët e jetës mundu me marr shembull. Prandaj kur thonë na model, nuk domethënë se i përjashtojmë modele të tjera, se nëse është pyetje, unë do më bëni sportist i mirë, unë marr shembull në sportist të mirë. Kur do më bëni një shkencëtar i mirë, marr shembull në shkencëtar të kuaj. Këtu ekziston një tlashe e vogël. Por ajo çka unë mendoj që ambrella e gjitha lloje modeleve në sferë caktuare duhet të jetë profeti Muhammed alayhis salam. Domethënë, modeli tek ne musliman duhet nuk duhet të jetë i zhveshur prej ahlakut, moralit, etikës. Pra duhet të jetë shembull. Ekziston një telashe vogël, ku më pas ndëgjoj pini mendimtarin e telashe që del në herë bedri është kur njeriu, domethënë, vendos një model që është shumë larg edhe është për kapacitetin e tij është i pakapshëm. Edhe kjo krijon një farë lloj dëshpërimi se krijon një farë lloj, domethënë, stepje. Edhe tash me këtë citatën e pejgamberit alayhis salam, për një besimtar të rëndom, për shkakun ti je hoj, për ty jo pak më lehtë. Po për një qytetar thjesht kur ti e përmend këtë vlerat e pejgamberit, ato i duken si absurda. Kish bo ai për shkakun me pas prindin e vet, me pas mësuesin e vet. Thonë lloj mini modeli, në kuptimin që pak më lloj ndërmjet shkollë. Një farë lësh për shkallëzimi i procesit të që të marrjes modeleve, domethënë derisa me kusht që edhe ato që merr model me qenë për model, domethënë. Po megjithatë mos më shku për shkak secili te pejgamberi son se dorën zemër, na po flasim për ndjekjen e pejgamberit, është pa pikë dyshimi për veprave që janë e porosit feja. Mirë po, po bom real, a kem të lashe kohën e funit me njerës që një kumë pejgamberi a.s. Dhe më thonë... Po të ishta me potencu. Se cili ka shti durët këto, se cili dhe më thonë ka bo pazar këtë... Bo pa drejtësi figurës të pejgamberit a.s. Që ofë dhe na, si musliman, për paracesim pejgamberi a.s. të munu në emër njëtit mirësin, do të që na e dojmë, me paracit pejgamberi a.s. gabimisht, që mi bo njerëzit
me thonë Zotin arrujt, po me thonë njerëzit nëse qështu ka bu pejgamberi, unës ma e pohta, unë me thonë zdu asme një për këtë ti. Ka njëherë me ne që edhe na pe paracjesin pejgamberin a.s. jo qysh duhet me paracit. Po, orden... Për dere sa do thotë Zotin ka lyp me pas model, me pas shembul, edhe u cek edhe prej Halilit, që nuk ka asë një vretje që munësh me thonë që tu pejgamberi a.s. nuk munësh me pas model. E që është që kë njëri, po vjen që dikush për e paracet, ke tjetër. Në isha lidhë me një fakt historik, që jo gjithë qka është shkru për biografinë e Muhammedit a.s. është shpallje nga Zotë. Jo gjithë qka është shkru për arsysë se dhëtë njëri ka shkru për historinë e pejgamberit a.s. Disa me fakte, disa pa fakte, disa me qëllime që ndoshta me deformu fotografinë e pejgamberit a.s. tek pasusit e ti. Kemi rastin e orientalista, të më thonë që kanë shkru shumë një pjesë e tyre, gjatë kësaj rrugës për me mbjell dyshime rrët personitetit Muhammedit a.s. Disa janë udhëzuin në këthin rrugën e Zotit, disa kanë vazhduat arogancën e tyre me që edhe ato shpifjet e tyre. Kjo musliman praktikus, musliman përgjithsi që kjo fakt do të më konë shumë i kujdesëm, jo gjithçka që është shkruar për jetën e pejgamberit Islam, është patjetër është shpallje që duhet mi besu, po duhet me qenë me fakte. Kjo është e para. E dyta, kur po thojna që profeti Muhammed Islam është shëmbëltyra me e mirë, halen, unë kësha honë që pse është shkallën matë lartë moralis, që kur Zoti po dënë më në thonë neve, që besimtari në edukimin e ti, gjatë jetës ti, gjatë rukëtimi ti për të këzoti, nuk duhet më knosh me vetën. Nëse kam rrinë shkallën e dytë, mësë me thua Allah s'ka si unë, po ka dhe shkallë tjera. Dhe tash, që kjo është aja esenca pëse pejgamberin shkallën matënorë. Ne edhim që nuk mundu më mëri ku kam rri pejgamberin, që atë shkallën matënorë. Mirë po, në kuptimin e përgjithshëm tjetës, në raport me njerëz, cilësi si mshira, bujaria, ku ta dyon, janë gjona që janë të kapshme, që mundu me prejkë. Edhe pejgamberin... I shkallën rëzikt si kur të këshim rri. Po. Se tani e këshim logaritë vetën që ta në jemë një rangë. Përsa ta dhe më thonë, sikur kërë thotë... Dhe ma më besim për pjekjet, vazhdush me deri sa të vdesim... Përsa më në rast konkret. Njeri tha, oj dërgu një Zotit, që ka me lutë të Zotin? Tha lutë të Zotin me shpërbly me gjenetin Firdevs. Dhe më thonë, parojsa me lartë, shpërblimi maj ma më parojs. Pse gjenetin Firdevs? Kje dhe më thonë, me nëzit ambicje që ti mos më knovisht me hinë gjenet. Po gjeneti është katë-katë? Ashtu qësh kanë qenë vepra tona? Se siguraj... Që kështë maherë e deshte me thonë, ideja e shëmbëltyres është e para ke që dëmonë të mundëson se e konkretizon që feja është e aplikushme, edhe dyta, ideja e shëmbëltyres të motivimi. Me të motivu. Motivimi, së të mërinë, dëmonë profeti, kanë motivu njerës, dhe për ata dhe kanë... Këtë deformimin e fotografis të profetit, ne edhin që profeti fotografin kuptimin e pomës nuk ka, po kuptimin e personajit ti, personalitetit ti, disa njerëz e kanë largu shpirtin e pasimit, e kanë zhvesh, e kanë lovesh trup. Tu mëndu që profeti ka qenë kështu, është vesh kështu, po me aty ka qenë... Unë mëndoj që është të rëndësishëm që edhe në kuptimin e pastërtis, kuptimin e dukes që ka qenë pejgamberi, mirë po kjo është, fundë-fundit është trupi. Kërse shpirti është nëse pejgamberi a.s. ka qenë i mshirëshëm, na do të mi mshiru njerëzit. Nëse profeti ka qenë bujar, po... Lidhe me këto, mëne që kemë me bisedu me deformimin prej anës tonë që ndodhë, raport me sielet e pejgamberit, ose paracitja jo e duhur, do të vazhdojmë prapë, po vetëm të kemi tash një publicitet me Ilahi, pas taj vazhdojmë me këtë tim që shumë e ndishme. Pra do thëtë, Bedri, kem të vazhdu rrëth asoj që dikush pomenon që pe tregon sielën e profetit, me sielët e tina, a realisht ajo është, menoj që profeti është shumë i poster dhe shumë larga sojna. E kemi rastin përshamull që në ndodhë përshamull në përgjamia, tregohet një rast që njoni, do thëtë, i ka shkaktu të lashe gjatë namazit ati se na, do thëtë, e dim që duhet me najtë në safë, ofër njënë i kjetërit,
edhe ja ka shtrëngu kamën e ka shkele, në mend që duhet me i bashku kamët namaz. Edhe në fund, të thot, ai kur kryet namazi, i thot pse ashtu, thot është të thot sunet, është me një fjallë sjele e profetit, dhe te mos edukata është sjele e profetit, nuk është. Do thot na edhe, duhet me pas kujdes që çdo sen që e bojmë, edhe munohëm në emër të shëmbëltyrës pejgamberit a i sëram, duhet me pas kujdes që nesër para Zotit mundet me na bëhet dëm edhe pejgamberi a i sëram me konë largë neve rrëksojnë. Ka pas thonë një hujë shumë i meqëm, ka pas thonë na musliman kena nevojt me mbrojt pejgamberin tonë, jo veç pej ofendimive të hujve, na duhet me mbrojt pejgamberin tonë pej vetë neve, dhe më thonë. Na vetë e kena deformu personalitetin e pejgamberit sa më. Heq pa kanë karikaturat e këtu muhabetet që për cilat me mishë me shpirt i në mundu me mbrojt. Adela, shbo për shumë në rastin që e përmeni karikaturat, që ju konë shumë aktuali si problematik, po edhe pe atyne që dojnë me sulmu pejgamberit sa më pejo muslimanve, mund me vazhdu këto provokime vazhdimisht. A mundet me konë diqka e kunder, për marë shambull, të ashtë ata e zotë më sëbo, po thonë që pejgamberi u konë terroriste, pejgamberi kështu, qka duhet me bu na që me kalëzhu që sështë? Për marë shambull, unë nëse thëmë Halili, i thëmë njëzve Halili është i vrajshtë, të rënën me fjallë, mundet me cilë, edhe të ashtë ajë kur takuhet me ty, ti e bënë qatë gjestë, ti realisht e ke vërtetu që ata që kanë thonë për ty. Ti qka duhet me bu? Qfa logike ka për shambull, ti ki në për rrjetet sociale, njëri qohet me mbrojt pejgamberin, edhe mbrojnë pejgamberin me fjalet ma të bastardome, me fjalet ma skandaloze, me ofendime, me shari. Dëmonë, me qfa logike, mbrojt profeti Zotit me banalizmit më madhë, kur ai 23 vjet ka pas thonë, unë jam pejgamberi Zotit nuk fyj, unë jam pejgamberi Zotit nuk malkaj, unë jam pejgamberi Zotit, dëmonë, nuk është marzia, nuk është marzia, dëmonë, gju e imja. Unë e veç një... Në shprejnë që përthu me mbrojt, unë e nuk pajtaj me ty. Sko nëve me mbrojt kuptimin asë Zotin, asë pejgamberin, se Zotin ko mekanizmat e vetë. Nështë a shpreja me mbrojt, automatikisht kuptuat se të mbrojsh, ti keme sulmu. Ate në mundet më kuptu që se të mbrojsh, keme sulmu dikan. Na kemë nëve me konë shambull i mirë, praktik, si pasu si Muhammedit a.s. Në mëndet që të kepik du të mëndojnë. Për mësë hara... Edhe kjo është mbrojtja, faktikë. Po, a nej, se po nuk isha thonë, ashtë ta me përdojnë, më mbrojtë, se tani bjenë si kur me dollë të ja, në kuptimin që me sulmu dikan. Këto për shambull, një detajet jetës të profetit Muhammed a.s. Një shambull shumë i thjeshtë. Ditën e Bajramit, një fmi po qanë, fmi tjerë po lozin, pe kalojnë festën me lojnë. Profetit Muhammed a.s. po e thëtë, kush jetët, ati kune, e thëtë, unë s'kam as baba, as nam, pas ka qenë jetim. Thot, pëse s'pëllum, pëse i mërzeshme, sa do të më gëzu, thot, nuk i kam pajisjet sportive me lujt me fmi tjerë. Ke e prekshëm, Muhammed, thot, e merë, shkën të bashkëqortja ati, ajshja, zote që fiknoshme ta, dhe thot, pastro, vesh robat trejë, dhe i thot, tash shko lujt me fmi, thot, kur të pysin ata ty, kanë e ki babë, thuj e kam babë Muhammedin, kanë e ki nonë, e kam nonë ajshën. Mendoj, që kjo është shpirti i mëshirës Muhammedit a.s. Për cilën një vetëm ne që po flasim këtu, po ata që jenë të nga përcijlë edhe këtë bota ka nevoj, për që ata Zotin Kuran, kur ka thonë, o Muhammed, ty nuk të kemi dërgu vetëm si mëshirë për gjithë njërzimin. Që kjo është mëshira Muhammedit a.s. Për andaj, këtu në mendoj që praktikisht jetë a jun, me kësë lëj emocionesh, me kësë lëj ndjenjash, me kësë lëj veprimesh, do të me konë aja që mi të regu tjerëve se kjo ka qenë Muhammedi a.s. Njerëzit që fynë pejgamberin a.s. janë, nuk mund ndalim prej dy lojesh, o janë ignorant, nuk e njohin, kanë munges informatash, o janë njerëz të agendave, kanë informata, po është pjesë e projektit me ofendu dhe me lezë botën. Po pajtaj shumë me vedrin, njerëz që fulin në i fjallë të pahjeshme për pejgamberin, në rezultat i mungesës e njohërisë tyne, na du të me bo që do. Une, farudin vesh një fakt, në shumicën e pretendimeve kur flitë pejgamberi, zakonisht paraqitet si gjakatar, si vrasësen, une vesh një fakt e nxjerra pe internetit. Numri dëshmorëve musliman gjatë kohës e pejgamberit a.s. në gjitha betejat, në periudën 10 vjeqare, ishte parafërsisht 262. Ndërsa numri të vrarëve nga armiqtë e ti, parafërsisht ishte 1022.
në total numri I përgjithshëm nga vrave, nga dy anët ishte 1248 persona. Domethënë, edhe pse bëhet fjalë dikon për 38 ekspedita, 25 apo 27 lufta, 63 betejë, domethënë bëhet fjalë për betejë e bukur ndonjë. Numri I madh, edhe domethënë numri I numri të vrave ka qenë minimal, domethënë çysh e dim. Domethënë për një pjesë të botës na kem, jo për një pjesë të botës. Për neve fetarëve na kem njerëzve musliman që folën xhamia, duhet më marrë mëo shpjegu çu zhokon pejgamberi. Se njerëz që ka marrë sot për shembull, ku ne sot ka marrën vesh Faridin më fal vesh një detaj që po më duket nuk janë të kuptuar fetarët. Unë po mendoj. E para është na duhet më bëj dallimin mes jeta e pejgamberit edhe koha e pejgamberit alayhiselam. Jeta e pejgamberit dhe koha e pejgamberit për ngatrojna. Na bojna thirje në jetën e pejgamberit, po jo në kohën e pejgamberit alisam, sepse koha e pejgamberit është shekulli 7, është jetë është kohë primitive. Janë, do më thonë, organizimi jetës është thjesht, jo është sa përket teknologji, se këtyre gjëra. Nuk po të kthy as ndejeve, as me as veshjen si vesh. Me çartsu mirë se të vesh çat pelerinë, do të ka vesh çartsu mirë se të mohabet. Se neve po na thoi njerëz, a ju pasues të Muhamedit kthenë në shekullin 7. Na nuk po bëjna thirrje mu kthy në kohën e pejgamberit. Na po bëjna mu kthy, po bëjna thirrje mu kthy në jetën e pejgamberit. Jeta e pejgamberit e përfshin vlerat, jetën, domthonë normat. Mos rraj, mos më rraj, është normë, edhe 1000 vjet, edhe 2000 vjet me jetuar në këtë botë, domthonë rrana është rranë. Domthonë dashuria është dashuri edhe në mas 1 milion vjetëve. Në çeso vlera po thirrëm na, edhe çështu do të më kuptu pejgamberin. Jo më ardha edhe dhe më thonë me bo kiamet aty se I ki I pantol dykesht në rëzokomës edhe ti ki me hinë gjëhnem. Dhe më thonë se kesh interpretimi I teksteve kur ne e qojna këtë dyja në kom se petë ku jëtë është ma poshë se zogë I kom, aso se krejt pasujme në sunetet ne e bojna a jadha dore në asja dha dore. Dhe më thonë, kur problemi I fetarëve është kur suneti ndjekja e pejgamberit është përkufizuar në disa detaje, në disa çështje kozmetike që janë ato sunet, gjithçysh janë sunet, është kufizuar to edhe ato janë bërë si kriter. Nëse nuk I kish ato, ti nuk e do pejgamberin, ti nuk e njeh pejgamberin sa. Janë bërë ato bazë. Ndërkësh thelbi I sunetit është dikon tjetër. Organizimi I jetës, domethënë balancimi I jetës, mënyra e ushqyerit, mënyra e jetesës, butësia në familje, organizimi, shërbimi, puna, shërbimi. Tjerve. Kjo është këtë sunet, po na jo, na sunetin I kena të mon, mjekren, pantolat, jenë një 3-4 sene që një 3-4 sunete, në cilat qëto janë sot krejt suneti për I gamesën. Po, edhe si hoqë ty, për shumë, dhe si hoqë bedri ty të matë, ti thëtë, kjo I hoqë, si ka, si plesa kushtet e sunetit, kjo zëtë një, se kjo nuk I njek, nuk I ka këto elementet, a kjo zëtë një mërë me kanë respektu si I nanës, kjo më kanë Për njerëzve ignorant, pa marrë parasysh, dhe realisht belaja më e madhe në botë është ignoranca dhe vetë profeti Muhammed, misioni I tij ka ardhur me shujt ignorancës. Prandaj periudha para ardhjes të Muhamedit është shujt periudha e xhahilitetit apo ignorancës. Se dikush mendon ndoshta edhe vesha çu shili vesh na sot këtu. Me këmisha në ngjyra të ndryshme, me stile të ndryshme, ndoshta dikush e llogarit që kjo s'është pasim I profetit Muhammed a.s. A kur e dim, që ka vesh profetit Muhammed a.s. Pas jo përmen, ona jashtëne. Profetit Muhammed a.s. Robat që I ka vesh do më thonë që jenë ardhë të eksportune që jenë konë prej venë ndryshme, prej venë që realisht nuk kanë qenë venë muslimone, për përandërisë rëmoke. Teshët e popullit I ka vesh rëmoke. Do më thonë, aja petë ku... Ka vesh islame të burat, nuk ka vesh islame. Petë ku do më thonë është me mbulu Më mbulu trupin edhe trupin, nëse është ftoft, më mbrojt për ftoftët, nëse është nxet rroba pak më atleta në kuptimin që dhe mbi gjitha është tregon pastërtinë se Zoti është I bukur edhe don të bukuren. Aja Farodin e përmeni po pak për me ilustru pak më me zbrit në teren, e kisha përmenë rastin për me tregu kush ka qenë Muhamedi alayhiselam. Rasti kur Muhamedi sa ishte duke në periferitë Mekës, duke marrë në rrugtim, po e sheh një loke, një plak në mësht shtyne, e cila kishte në supët e saj e ngarkune me një sasi druve. Kishte një barë, ma thjesht. Dhe profeti I tha, loke tha të ndimaj, tha po, djo li jam, aja nuk e njefti se ishte profeti Muhammed, se Muhammed se ishte thjesht, nuk daloj për tjerë vas kuptimin e veqës të pamjes. Dhe për vazhdo në rukëtimin, profeti për I tha të lokes, vetë të regëm ka du të me shku se nuk pediku e ki kasollë, nuk e ki shpinë.
Dhe gjatë këti rrugtimi, pejgamberi për bën një shërbim, një plagë, kjo është mëshirë, kjo është misioni i ti. Dhe kur arrin të caku i duhur, plaka për thëtë o birin, më thëtë, atë jenë me ke pusht. Po dënë me shpërbly, a? A, po dënë tash mi adhoni këshilë, se realisht këshilat merën për njerëzve që kanë përvoje, njerëzve që jenë matë vjetër dhe na kemi nevoj, për këtë arsye shfrytëzojmë mujnë e Ramazanit, këtë atmosferë të Ramazanit që me lutë Zotin që gjithë ata që kanë vdekë prej familjarëve tonë, vjetër e tri, inshallah Zotin më shërën, ata që jenë gjallë, së dhe mos pleqët tonë, nana tonë, gjyshet tonë, babalarën për gjithësi gjithëve, inshallah Zotin ru nga gjithë ke që i japë shëndet mirë. Amin, dhe ploka që abje thotë, thotë ki kujdes të të birim, thotë atjen me i ke, është përhapë një lajmë, se të qenë ka ardhë një njëri për i thotë vetit një rracak, po për i thotë vetit profet. Thot ki kujdes që ai mos të ma gjepës, mos të ma shtranë. Pejgamberi në këtë moment emocionohet, po bësqesh lukës. Thot e i lukë, thot, unë jam ai personi për cilën të fletit. Thot, ti e ai, thot, po, unë jam ai. Edhe qka, cilë ishte reagimi, që paramendone të shikus të ndruar, cilë ka mujtë me konë reagimi i lukës. Si mbeti asoj zë tjetër vetëm tha la ilaha illallah muhammedur rasulullah, tha dëshmoj se ekziston vetëm një Zot dhe se ti je pejgamberi i Zotit. Domethënë shërbimi të bën ty që mi përfituat dhe zemrat e njerëzve, prandaj kjo do të na do të njerëzve kështu më paraqit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Që tu na duhet më nol pak më shumë në përditshmërinë tonë që fjalë më pak, punë më shumë. Se na garial po dim me majt ligjërata, po dim ju fol njerëzve me thonë njerëzit ky ko ka i di shumë, ky ko ka i lexu shumë, pas ka lexu shumë e sanë, po problemi është që kur po na e këshyrin veprat, përshojnë që s'jem. Na dim, të thotë që njerëzit ma shumë të këshyrin se qka i të bu, se së këshyrin qka i të full. E, kur po na njohin ma thellë, që u cekë ma herët, ma në detaje, edhe sot është realisht është një menagjim ose një politikë botërore që të njerëzit figurat VIP-a që i thonë yjet që janë, zakonisht nuk dojnë mu njoftë shumë mi dhonë rast edhe i shumë në për rrjetet sociale, për shembull, yjet e botës, ka raste kur për shembull ai ka që nuk duhet me kon, po e ka i dole, ai adhuron, edhe kur i vjen rasti një përshëndetje mja dhon, nuk on gjendje mja zot dorën e nënçmon. Do thotë çato që ai ka vujt për të me taku, i del që ai ndoshta ka veç që ajo kozmetik veç po duk ka i mirë e sene, mirë, po kur i vjen puna me kontaktu, me pas kontakte me njerëzit, është shumë i ftaft, është i vrash, ndërsa pejgamberi e sam ka qeni tilë, sa e kemi ledzua dhe njohëm pejgamberi e sam, e shumë që pejgamberi e sam sa ma shumë ka nejt me të, ashtë ma shumë dhe thot ju ka shtu dashnia ndajtina. Sa ma shumë e ka njohëft e ka desht ma shumë. Unë u cekë dhe më herët se veç ju kemi afru dhe fundit, që nas muj me arrit pejgamberi e sam si shamull, si model, në kuptimin ku është konaj, po jemi të obligu me me bu përpjekje. Me bu përpjekje. A ka diçka, se nështë e për me emri, si, a i ku konë smuj me emri, se e ka garantu Zoti këto. Për deso e ka lykë me konë model, a i është edhe smunë të mjë afru kërkush. Po a ka diçka në i punë, që na muna me bu, që s'poktu nëse në këtë dy njës kemi arrit me konë ofër tina për kasile, muna me konë shëshrinë tina në botën tjetër. Janë dy gjana farëdin me prej këtë këtë më abetin e fundit edhe mos më jetë bërqë edhe shikuzve. Jete e pejgamberit a.s. i përshin dy gjana. E përshin jetën e ti morale të vlerave që du të me bo përpjekë maksimale me ndjekë, sepse edhe vlerat janë relative. E kuptonë, përshin Allah i ka qeni më shërshëm, të mundu është me qeni më shërshëm, po kjo relative, të është sa ka rritë 60-30. Sa përshin kjo është? Kjo bota e vlerave që me cilat njifet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Anën tjetër, bota tjetër është bota rregullave, dispozitave, obligimeve, urdhrave me cilat ai ka ardhur. Fetar duhet me qenë shumë vigjilent këtë aspekt. Pse ti e don pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Pse ti mundosh me qenë me vlerat e pejgamberit? Nuk ta lejon ty me fol për rregulla. Rregullat, normat, dispozitat, suneti, çka suneti, çush bëhet suneti, këto muhabete janë çështje të njerëzve, domthonë që janë profesional, që kanë bërë studim. Jo se ti je musliman i mirë, mund me kon shumë musliman i mirë, edhe ndjek si pejgamberi, edhe dashamir i pejgamberit sa. Nuk ke profesionalizëm, nuk ke lexu boll për më dhon interpretim, domthonë çështjeve të normave, dispozitave, rregullave me cilat ka ardhur pejgamberi selam. Unë mendoj nëse i përvilemi vlerave anës moralit pejgamberit alayhis salam, ndjekje se
domethën vlerave të pejgamberit alayhis salam, mundemi me qenë në xhenet bashkë me Hazreti Muhamedit alayhis salam. Me qindra hadithe ka paston, domethën un edhe kujdestari i jetimit jem si këta dy gishta në xhenet. Un edhe kujdestari i jetimit jem si këta dy gishta në xhenet. Me qindra edhe dhjetra hadithe ka thon alayhis salatu wassalam, mas afer me meje në ditë kiametit është ai që ka moralin më të mirë. Dhe më thonë, menaj që gjdo përpjekje jone me ndjek... Ose për shumë hadithin që ka thonë musliman është ai cili tjertë janë sigurt prej... Pe gjuës e dhe dores tine. Dhe të të dhe këto hadithë që i ceke, po japë me kuptu që ketë kanë bujnë me sjeljen. Po, aspekti vlerave, aspekti vlerave. Mas afer meje ka me kona që ju falë mas shumë ti notën. Ose më shumë ti që ka gjeru. Jesi kjo është, po, edhe këto është, po këto është testi faktikisht se zbatimi i normave është me vlerë gjithçysh, është më rëndësi, është pjesë e sunetit, po megjithatë është më i lehtë, është punë norma, është punë rregullash. Po s'do të më kalu ibadetin numra. Pikërisht. Me po na si kuantitet në kuptimin, po është më rëndësi cilëtiti. Ma nuk do të më prekupu se kaç numra apo kaç, për shembull, kaç recitate namazun ku mbo për Zotin. Po ndoshta ke bëu shumë, dikush ka bëu shumë pak numra. Po që ato i ka përjetu, që ato kanë reflektu njët. Alile për mene shumë iru dollë të familja që cila është aja borka shpetimin këtë stuhit modot globalizmit që na përjetujna rrima ndryshme, stuhit ndryshme, o shumë rëndësishme. Andaj, këtu mas shumë të konë nevojna me post model Muhammed, sa më thonë, tha, maj miri për ju shaj që silët, tha, është mirë, mas miri me familjën e ti, tha, unë silëna mas miri me familjën temë. Edhe pejgamberit bashkëti, për shembull rasti bashkëti aty ka pasur që ka bënë veprim ndoshta të paheshëm kuptimin, po pejgamberi ka shfrytzuar rastin derisa u qetësu, pastaj ka ndërhyrë dhe ka thonë kështu nuk veprohet. Jo sa ka qenë domethënë nxehtë në kuptimin se kishte shumë të marrë ditë në konflikti, ka ditë mi menaxhuar situatat, problemet të lasha. Absolutisht. Kisha pas shef edhe një çështje në fund me përmend, kemi hasë në historinë e pejgamberit alayhis salam që pejgamberi son për derisa Zoti ka thonë që je mëshirë për botrat. Nuk është ka mëshirë vetëm për muslimant, por nuk u ka mëshirë vetëm për njerëzit, por për botër. Për lojnë e Zotit. Për të gjitha, gjithë krimtarin e Zotit, pejgambesëm ka qenë mëshirë. Në ashtën që pejgambesëm edhe me ju muslimant, ka pasë, do të thotë mëshirë, ka pasë respekt. Se u ka shkel drejtë. Se u ka shkel drejtë. Është rasti për shembull i marveshjes në kohën në Mekë, kur ka qenë pejgambesëm si i ri, ka marë pjesë një marveshje që mos mu ju bo pa drejt këtë kërkujna, pa marë pasysh kush dësha, a është edhe atër s'ka qenë musliman, se disa mund me thonë atër ka qenë, nuk ka qenë pejgamber, në po e shumë që pejgamber e thonë edhe të konë, pejgamber ka thonë për atë marveshje që e këmë bu, ka nejtë do të thët me bugjel, me kokat e mëzbesimit, ka marë pjesë në atë marveshje, për mi dalë krah. Ka qenë iniciativë e mirë, në dobi qëshërisë. Ajo është, ajo ka pastonë, ajo ka pastonë, gjdo qenje gjallë që i shërbeni ka se vapë. Po më është interesant që tu... Nuk ja kanë po hajrin veç, i kanë gjdo gjallës. Aj ka pastonë urën, mësë me prejkë asë një dru, mësë me këputë asë një dru, mësë me prejkë, dhe më thonë, është mëshirë për gjitha botënat. Ajo është njëri u i parë që historia kur se ka pasni, di kanë të thonë, shëndet ju e të kohak, sy një të kohak, ti kini uj me fitë, Zotë e kohakun e vetë, familje e kohakun e vetë, bashkëshortje e kohakun e vetë, trupi ju të kohakun tanë. Është si ka pas një kush këtu muhabete me shekuj, dhe më thonë, jo veç du të mjë kushtu Zotë dhe mu shkretu njëtë. Dhe më thonë, janë krit një mëri hadithë është fërëdhën, për du më të vërtetu që është mëshire botës. Kishtë të më thonë, veç që puna e se sëtë për shumë dhe kime dhe që të kuptimin e ngusht që na duhet me kanë veç në raport me musliman, me pas me gjithë njerëzë bashkëpune, me sene, pejgamberi son për thëtë unë e ku marë pjesë atëherë edhe thëtë me më zhvonë deve të kuqe që u konë pasu një madhe në atë kohë nuk e kësha ndru me qatë marje pjesë qatë për thëtë edhe nëse tash si pejgamber thirna për një iniciativ që është ndobi që është rizë a jenë musliman, a jo musliman, thët, apet kisha marë pjesë. Po nëse dojmë farudin, është linë është me përmen për teleshikusit dhe mos për besimtarët, nëse dojmë që pejgamberi me qenë taman mëshirë për neve, natërështë dhëtë me vlecu kushtin, dhëtë me pasu ato. Nëse dojmë që pejgamberi ditin kur të dolin para Zotit me ndërmjecu për neve, natërështë që përveç që model me pas një jetë, dhëtë me pasu. Dhe pasimi për besoj që është një prej fryteve ose gjithësisht prej shenjave që tregon që na vërtet e dojna Muhammedin alayhis salam. Po përsëris, përderisa vetë Zoti po lyp me e pas model, shembull, dhe piksoj që ka ndëgjuar dhe shumë që ka thesar në jetën e pejgamberit alayhis salam, na asnjëherë nuk mujmë
me i dalë në fund sjelleve të pejgamberit sa më sa i përket anës të mirë që e ka pas çdo herë se Zoti e ka bu sqarues të Kur'anit, sikur që e kanë pyetur Aishën çysh është kon pejgamberi sa më ka thonë është kon një Kur'an i cili ka hec. Do thotë mrekullitë e Kur'anit s'përfundojnë asnjëherë deri në ditën e fundit. As sjelljet e pejgamberit sa më do thotë çdo herë janë model për njerëzit që vijnë vazhdimësi. Mm-hmm. Po dhe jo rastisht ka thonë pejgamberi sa më ka edukuar Zoti. Mum ka eduku Zoti, përderisa Zoti e paska eduku, do thot nuk kem shembull tjetër që duhet më ndjek. Kështu që mendoj që nëse kemi pas shembuj të tjerë, cilët i kemi qyrë qoftë përmes serialeve, qoftë përmes gjonave tjera, nëse dojmë me kanë sukses shumë si në familje, si në pushtet, si në shoqëri, si çdo kun, atëherë ta ndjekim ato që Zoti na ka thirrë, ajo është Muhamedi alayhis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.